Mentori jo, si mirëfil të mbetet a i. Mentori im është Erdian Kamberi. Dhe kujdeset fort për ty dhe sa? Në skenë, unë nuk vendos kur një rol, pa u konsultuar fillimisht me të. Qofse a i m'jep okejnë, do të thot që ajo gjë bëhet. Pra vazhdon, pra përgatitesh edhe tani me të, ushtrohesh? Vazhdimisht. Sa gjë e bukur është të kesh kaq fite me të dhe ai besoj është krenar? Është fat për mua që kam të tillë pedagog. Pedagog është emri, unë do ta quaj njëri më të afërt, sepse herë bën dhe rolin e babait, të cilin fatkeqësisht nuk e kam më, nuk jeton më, dhe profesori ka ardhë si... Nuk e di, një jetën ti me këshu, kur unë nuk po dija ma se qa po boja. Dhe më ka udhëzu dhe më ka drejtu në një... Këtu ku jam sot, unë jam falë, vetë të më falë ati. Sa e bukur është mirë njohja. Baba ju e ka pas pasion muzikën, apo jo? Po. Ka qënë rapsod? Baba i ka qënë valtar. Valtar? Kërcentin me ansamblet e atëhershme. Gjyshi im ka qënë rapsod me qifteli, këndonte, këngë tradicionale të zonave të veta. Dhe ala i me gjithashtu dhe ajo ka pas kënduar dikur e vogël, mami. Pra, pas ke një gen familjar përvesh muzikor. Babaj, donë të forë që ju të vazhdojnit për muzik? Shumë. Dhe më të nga qënë shtysa maj madhe që unë të vazhdoja muzikën. A rriti të shihte një loj përmbushit të ndën? Jo shumë. Do doja që... A i të shikon të sot pak të në këto që kam realizu dhe rritë tani. Por, me ndoj që më shikon nga atje nga lartë, dhe është një... Një... Më falë se... Emocionohem për... Më shikon nga atje nga lartë, dhe është një nga ato gjë që mu m'jep... Forë, se të vazhdoj më për para. Besoj që edhe i dedikon në i rol? Gjithmonë. Gjithmonë.